O moj të shmendje e bekuar thik e ëmbël pa harrim në përborën dy pëllëm në një natë të jugu tim, qysh i mbushet trupat tanë plot e plot me ura zjarri dhe na shtrive lakuriq mbi çarçafët prej acari. Si skulptore turburuar bora merrte masën tënde shkrinte në përkofsh e ije në përvithet gjysma hëne, po për ne ajo s'qe që sheqer gjithë të Zotit të qetonte përrenj gjaku të tërbuar ati moti. Do dohet ishe kompozitor të bëja dhe këngë këtë. Kam edhe pak. Shkriu bora me rënkime gjersa nxiu toka poshtë, për mbi kryq të trupit tënd unë krishti pa një gozhd, krishti moshës 20 vjeç me një bibël kuturu, gjisja malet e Sinait, ata male gjinjë të tu. O moj çmendje e bekuar bohu prap i gjallë për mua, bie bor prej 20 vjetësh më ka hyrë gjërë në thua, më kanë mbetur ca kongjinj në përprush të burrërisë, një përua gjaku qante një breg i dashurisë. Kjo është një nga vjeshat e librit Shami të zeza qellore. Janë poezi të Petrit Rukës, të cilin unë e kam tu, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit dhe juve. Petrit Ruka ka ardhur bashkë me një mikun e vet, i cili e çmon shumë poezinë, po është një mik i veçantë sepse ju që po na ndiqni, po edhe shumë njerëz të tjerë çmojnë edhe vetë mikun e Petrit Rukës. Unë jam një nga admiruesit e tij më të mirë, është fjala për Plum Kullën. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Edhe unë Plumit i thash përpara se fillonim që ka rrezikuar shumë duke ardhur veti dytë dhe duke ardhur, si thuaç, për të shoqëruar një bisedë që do filloj me librin e Petrit Rukës. Rrezikon sepse mund mbetet në hije një cop herë dhe Plumi nuk është mësuar. mbetem në hije sepse praktikisht shoferi duhesh. Ky nuk jep dot makinës dhe unë jam shoferi i tij. Ka shoferi, çfarë pretendon më shumë? Faleminderit. Të kesh shoferi, një ambasador. Petrit, unë poezinë tuaj e kam njohur nëpërmjet Plum Kullës. Edhe sepse më ka folur shpesh, po kohët e fundit kam lexuar edhe një shkrim ku nuk i kursente superlativat. Apo ta filloj me Plumin, ëh. Vura re që nuk kishte bërë ndonjë shkrim me aq dashuri sa shkrimi për Petrit Rukën. Shkrimi im? Po. Urimi që i bëra për ditëlindje? Jo, flisje për poezitë, për Urimi? Ai ishte urimi. Po. Urimi për ditëlindje, po, është isha në një ditë, në një mëngjes shumë të frymëzuar atë ditë. Edhe në fakt më shumë se isha, siç mund të jetë njeriu në një ditë feste, më shumë isha i revoltuar se sa isha i revoltuar për faktin se për arsye të ndryshme të cilat kërkojnë një analizë shumë të thellë dhe të detajuar, mbeten në hije disa figura që janë vlera të jashtëzakonshme, dhe unë Petritin e konsideroj një vlerë të jashtëzakonshme, një poet të jashtëzakonshëm, për të mos thënë, të më falin poetët e tjerë, të më falin dhe ignorancën, dhe ndoshta edhe simpatinë që kam për unë them që është poeti më i mirë aktualisht i poezisë shqipe. Po ju mendoni ka ndonjë keqdashje? Unë si të qoftë, keqdashje apo neglizhencë, të dyja janë kriminale, të dyja janë të dëmshme, të dyja sjellin një humbje të madhe. Okej, Petrit, unë do kisha dashur shumë që të isha dikush tjetër të fliste për mua me këto superlativa. Së pari, Mustafa, unë duhet të të falenderoj shumë që je ndër të rrallët keftuar, le të themi, nësa ndjeku në televizionin një poet në emisionin tënd i cili, le të themi, për të së vërtetës nuk është një emision që anon nga arti, sepse ashtu e ka destinacionin. Është jak dashurie, ndësha tosha, do doja të shumëzohej shumë nga televizionin e tjera. Mua më kujtohet një përgjigje fashme ka dares për Lule Mollët në këtë çast, që thot një mëngjes thot ato befa shpërthyen, thot, dhe unë nuk do të çuditesha as pak që ky ishte lajmi i parë në RTS. Sigurisht është një utopi, një rremar, po njerëzit përgdhelin veten edhe vërtet do ishte një gjë shumë e bukur që në të hapësira televizive të kishte poezi, të kishte poet, të kishte artist, për të zbutur pak edhe klimën e tensionuar. Kështu që të falenderoj shumë që po e bën këtë gjë në emisionin tënd, i cili ka, siç e thash, natyrë tjetër. Ne jemi përgëdhelur sigurisht. Në thënë drejtën, unë jam i nderuar, jo vetëm që kam një poet Petrit Ruka, po që kam edhe dy burra të rëndësishëm, apo dy eksponentë të rëndësishëm të kulturës shqiptare sot. Unë do thosha që Plumi është një, le themi, në këto 4-5 vite
ndonjëherë i them me shaka këtij e instituti im i promovimit, në botë kanë artistë më kanë institute, siç ka Paulo Coelho, për shumë një institut me 30 veta që punojnë për të menaxhuar letërsinë e tij të madhe dhe të tjera. Pa dashur të bëj krahasimin e këtij lloji, se ky është një vend i vogël, më thoshe Pullumi ka bërë jam shumë mirë njohës, domethënë, edhe sigurisht është një akt i madh dashurie ndaj letërsisë në radhë të parë. Por ka bërë shumë, le themi, në këto vite, në këtë kakofoni të madhe që ndodhet në Shqipëri, arti është i menjanuar fare, le të jemi. Institut që nuk paguam, bile nuk paguam, ka të shumë vlerë. Me 0 lek. Po, vërtet është një, nuk e di pse ndodh kjo gjë, në hierarkinë e vlerave të këtij vendi, artistët pothuajse nuk zën. Ose le themi ka disa artistë të cilët janë përgjithsisht këngëtar, ku di unë, këta që kanë të bëjnë shumë me pjesën e madhe. Poezia është një gjë elitare dhe ka shumë pak. Është një popull shumë i vogël. Shumë i vogël. Petrit ka pas... Ne i përkasim i gjenerata që... Ne lexojmë, sigurisht. Ne lexojmë dhe kemi jetuar dhe në dyja kohët. Edhe dim mirë atë që është prodhuar para vitit 90, gjatë regjimit komunist, edhe njohim mirë, unë supozoj që edhe ju, njihni mirë edhe këtë që prodhohet. Edhe këtë që prodhohet sot. Ka njerëz që mendojnë që ajo që prodhuar atëherë, duke e zhveshur prej ngarkesës politike dhe ideologjike, ajo ishte artistikisht më e mirë se sa kjo që prodhohet sot. Nuk besoj të jetë kështu, por ai ishte një shtet, le ta themi, me një mijë të zeza dhe me 5-6 të bardha të mëdha që feksin shumë. Kishte institucione, kishte mekanizma, kishte agregate shtetërore të cilat e bënin këtë gjë me dashuri, ndoshta për interesat e tyre, por kjo nuk ka shumë rëndësi për letërsinë, i që i vinin ndihmë letërsisë. Atëherë është bërë, unë hy te njerëzit që besoj dhe që këm ngul të them se edhe në socializëm u bën gjëra me shumë vlerë. Por sot ka një dramë tjetër dhe është drama e mosnjohjes. Në këto 30 vite nuk them se janë prodhuar vlera, janë prodhuar vlera të mëdha, por janë ishullore dhe nuk ka drama e madhe e mosnjohjes. Ne nuk njohim njëri tjetrin dhe kjo është një dhimbje shumë e madhe. Unë do thosha për shembull që edhe librat e tu, edhe librat e Pullumit, edhe librat me që kam përballë po marr juve, dhimbja e madhe është që nuk kanë shkuar te lexuesi. Dhe ndonjëherë kur i lexon, kur je i vëmendshëm, befasohesh që ka kaq shumë, ka letërsi shumë të mirë, le thosha. Por nuk ekziston asnjë hierarki. Dikur kishim një revistë në dori, dikur televizioni shtetëror bënte emisione, ndoshta kanalet ishin të pakta, vëmendja ishte e përqendruar, ishte një hing, domethënë që shkohej te letërsia. Sot nuk ndodh kjo gjë. Për shumë 2 librat e Pullumit, se duket sikur me që jemi kështu, 2 librat e Pullumit, Rrëfeja nga Amerika, Lelekët nuk vinë më, janë 2 libra nga më seriozeve të shqipe. Janë tregime kafkiane që unë do t'ju rekomandoj kinasëve të rime që janë dhe vetë kinasë. Mund të bëjmë filmat mrekullueshëm. Bëjmë unë instituti i promovimit. Po, do ishte shumë mirë. Ne këtë duhet të bëjmë. Papagesë. Me papagesë, që pret. Mos marr unë nga ky, çdo marrësh nga unë. Ne nuk kemi rrugë tjetër, i dashur Mustafa, përveç se të ndihmojmë, të promovojmë njëri vjetin, sepse shteti i ka lënë jetim. Pullum, edhe mund të rysh kështu, në mënyrë sportive gjatë bisedës, po unë nuk e di, insistoj te ndryra që bëra, te pyetja që bëra. Ju çfarë mendimi keni për prodhimtarinë letrare të së kaluarës? Unë kam mendimin që janë bërë vepra të mira, po të rralla, jo kaq të shumta, edhe janë vepra që janë bërë, meritojnë të lavdërohen dhe të nderohen sepse janë bërë në kushte shumë të vështira. Në kushte kur shkrimtari kishte të bënte me nevojat jetike të tij, edhe që përplasesh me ndërgjegjen e tij. Unë e kam trajtuar në 2-3 shkrime publicistike këtë gjë, edhe sidomos e jam marrë me 2, si thua, kokat e mëdha të asaj kohe, me Kadaren dhe me Agollin, edhe jo se i justifikoj unë ata, po vërtet, si thua, mrekullohem me mënyrën, me atë se si ata ja dolën, që të ishin aq të mëdhej, të shkruanin, të zgjeronin kufijtë e lirive të tyre, të paguanin për zgjerimin e atyre kufive,
Në një shkrim me titullin Mbi aratisjet e Kadares dhe të Agollit, unë them që këta njerëz shpan edhe u aratisën. Për shembull, kur them u aratisën nga realiteti paksa. Kadareja më shumë, Dritroi më pak. Po Dritroi në këtë realitet i vajti humorit dhe karaktereve. Po nga këta dy shkrimtarë nuk e parë një libër apo një novel që të shkruajnë se sa të lumtur ishin kooperativistë. Reformat këta ishin të dy komunistë dhe komunistë rëndësishëm, po këta i kthyen kurizin kësaj nevoje që ishte për të treguar se sa i lumtur ishte fshati shqiptar dhe sa të lumtur ishin njerëzit shqiptarët. Kështu që këta njëri u aratis në mesjet edhe përtej, derisa pastaj më në fund u aratis edhe për në Francë, që ishte një gjest shumë interesant për kuptimin gjeografik, po Dritroi u aratis në karakterin e Zylos edhe të shumë të tjerëve, të Trëndafilin Gotë, do me thënë këta arritën, po shkrimet të tilla, lëpirës, nuk ka nga këta krijues madhor. Për të ndalur pak të Ismaili, se ju e përmendët që të dy. Ti më ke thënë mua jashtë kamerave, nuk di nëse bëj mirë që e them, po. Jo, shumë mirë bën. Duhet ta themi. Ismail Kadareja është poeti më i mirë i letërsisë shqiptare. Dhe unë nuk e di nëse Ismailit mund i vijë mirë nga ky lloj përkufizimi. Unë them që duhet i vijë mirë, sepse poezia është një kurore e madhe, domethënë është një lartësi shumë e madhe, është edhe më e madhe se proza, pavarësisht se proza është më atraktive për publikun e gjerë dhe poezia është më elitare. Po, unë qëndroj të ky mendim sepse ajo pak poezi e mirë, sepse ai e braktisi, le themi, poezin më herët nga që duhet. Është një ndër poezit më të mira është pjesa më e mirë e poezisë shqipe. Ditë për dritë, unë kam qenë një takim që Ismail Kadareja ka bërë me studentët në vitet 80, në fillim viteve 80, 81, 82. Dhe unë mbi këtë takim kam folur në një libër që del tani, është libri im. Dhe në takim çoi një nga studentët dhe pyet Ismailin që ju nuk po shkruani më poezi. Nuk di kur ka hequr dorë nga poezia ky, po. Nga 75, 76. Edhe studenti i pyet cila është arsyeja. Dhe ai tha që poezia është një fushë krijimi ku shkrimtari ka limit, ka limite. Sigurisht. Edhe rrezikon të përsërisë vetveten. Është e vërtetë. Kështu që unë gjej, po e them kështu në mënyrë të parafrazuar, unë gjej prozën tha si është mundësi shumë e madhe. Më mirë për të shprehur. Është mundësi shumë e madhe për një shkrimtar, edhe pse poezia dal nga dal fillon e tretet, është brenda saj. Po në vazhdim të pyetjes tënde që unë them që është me shumë interes edhe duhet debatohet në Shqipëri sepse ka patur zëra me të vërtet nihilist, unë do thosha çdo ishte letërsia shqiptare pa Mitrush Kuteli, i cili është një gur themeli i jashtëzakonshëm në letërsinë shqipe. Unë them që miliona shqiptarë janë rritur me tregimet e moshme shqiptare, me tregimet. Po të pyesësh njëri mbi 40 vjeç se cila ka qenë mbresa më e madhe feministia, ai do thotë që tregimet e moshme shqiptare, ato tregimet që ai bëri për Mojën, për Alilin, për rradhat që ai bëri etj etj. Është një letërsi aq e madhe, aq e lavdishme do thosha unë, edhe me aq rëndësi kombëtare sa që edhe po ta zhbësh gjuhën shqipe, të kesh mundësi me një çelës ta shuash, mund ta ridërtosh nga e para gjithë gjuhën shqipe përmes Kutelit. Po unë mendoj prapë se edhe në prozë, Ismaili nuk pushon se qenë i poet. Është shumë poetik edhe në prozë, ka shumë figurshmëri, ka shumë simbolizma, ka shumë do më thënë e ka tëra të artë të mbjellë me poezi. Për mua, le tjetë e shtrirë, le tjetë proza si që është, edhe zgjedhja e temës e gjëra të tjera. Kështu që unë mendoj që ai prapë vazhdon të jetë poet, sado që thotë nuk shkruaj poezi. Vetëm që unë të mbyll këtë anekdotë që tregova, lidhur me të njëjtën ngjarje, në të njëjtin vit, në pushimet e verës, unë shkova në shtëpi Skrapar, dhe vjen Dedro Agolli. Dhe ai bën një takim në Pallatin e Kulturës me njerëz. Dhe unë çova dhe i thash që kam qenë dëshmitar në një takim që Kadareja ka bërë në korpusin qendror të universitetit me studentët. Dhe ka thënë këtë që u thashun ju. Edhe Dedro Agolli, vllai përgjigje mua nuk më pëlqeu. Sepse tha që nuk e di plumën ndoshta ka treguar, tha që e para punës kjo nuk është e vërtetë, sepse poezi ka bërë Gëdha derisa vdiqë, ka bërë një frashë hyni i madh. Edhe pastaj këtë Ismaili e thot për të bërë sensacion, tha. Dhe kjo ishte përgjigje që dha për kështu.
Ka poet që janë aq qibale, themi, ja, që më ndjem dhe i thojnë që prozës nuk i afrojnë dhe mendojnë që mund ta kryejnë intermisionin e tyre në poezi dhe janë të shumë. Në letërsinë botërore janë të shumë shembujt që e kanë mbyllur, e kanë nisur me poezi dhe e kanë mbyllur me poezi. Por unë mendoj që ai ka patër nevojë për këtë dimension. Imagjinata e tij e ka detyruar, fantazia e tij e ka detyruar që të heqë dorë nga poezia vetëm e vetëm për gjetur hapësira më të mëdha se sa ato që premton poezia. Është e vërtetë që poezia nuk i ka ka limitet e veta të kufizuara. Kur vjen puna e Katareas është një person pa argument, është personazh i madh i historisë kulturës shqiptare që mua më intrigon shumë. Ne kemi një kulturë caktuar të letërsisë tonë, një traditë caktuar të letërsisë tonë. Ne kemi emrat e njohur, edhe në poezi, edhe në prozë, sigurisht. Mua më duket ndonjëherë që Ismaili duket sikur nuk ka lidhje me këtë traditë, krijon një kputje të madhe në momentin që ky del dhe spikat. Kjo ndodh vetëm në stil, sepse Ismaili është ndoshta ndër shkrimtarët. Shiko, po themi, me që përmendëm traditën, nuk ka shkrimtar që e njeh më mirë folklorin e Shqipërisë dhe që e ka tretur më mirë folklorin e Shqipërisë në poezinë e tij. Për shembull, unë po më kujtohet një poezi që thotë shqiptarët në luftë, që shkojnë. E thotë kaq të lehtë luftën e kishin sa që thjesht e quanin tutje. E quanin tutje. Dhe niset nga një poezi që e famshme për një poezi popullore e Selam Musait që thotë bëre tutje nga babica. Tutje në fakt është një fjalë drithëruese kur shkon për të vdekur. Dhe ta quash tutje. Pra vini re një poet kaq i madh si Ismaili, i cili e merr folklorin, po është i padukshëm folklorit unë them që është ndër shkrimtarët më tradicional por e fshet traditën e tij, sepse fal stilit i tij jashtëzakonshëm, domethënë, nuk njehet folklorin. Po ai ka, personazhet e tij ka, për shembull te Viti Mbrapsht, ata janë gjysmë folklorik, janë gjithë kapedanët e tij që vërtiten ata komitët. Duket sikur i kanë nxjerrë nga folklori. Vetëm se nuk i ndjehet, ndryshe nga Dritoronj i cili përdor një gjuhë tjetër e cila është më popullore, le të themi më thjesht, më komunikuese me njerëzit. Dhe duket sikur nuk ka lidhje, por në vërtet Ismaili ka lidhje dhe është një shkrimtar, madje do thosha, jo vetëm shumë tradicional, por shumë nacionalist. Është shumë nacionalist. Unë në këtë temën e letërsisë së bërë në ato kohra, më tepër jam i shqetësuar dhe shpesh i revoltuar edhe kam dalë shumë në mbrojtje të poetëve të asaj kohe, edhe të shkrimtarëve të shumt, në cilë kur i sulmojnë, kur i vënë me shpatulla pas murit për ato haraqet që kanë shpenzuar për Enver Hoxhën e për partinë, për gjërat që ishin domosdoshme. Kam një lloj lirësie në trajtimin e kësaj teme vetë, sepse nuk kam shumë për tu akuzuar nga këto gjëra që edhe po të ishte, nuk lejoj që të akuzohem. Ato gjë që do dohet ta hiqe nga krimtaria jote? Asgjë s'kam hequr. Absolutisht asgjë s'kam. Që s'ka hequr e diun, por nuk ka ndonjë gjë që do dohet mos e kishe shkruar? Absolutisht përkundër, i le të tëra ashtu siç janë dhe nuk kam asgjë, po të them, sepse së pari kisha fatin e madh që nuk më pranonin të bëja një vjersh për Enver Hoxhën. Nuk më pranonin. Natyrisht porosi jo, kuptohesh. Po unë s'jam marrë me poezi. Problemi është që njerëzit i sulmojnë kollaj këta njerëz, që ti ke bërë këtë, edhe nuk e kuptojnë fare se sa mund dhe sa shqetësim kanë pasur këta njerëz për të mbijetuar. Por kur flasim për këto dy figura madhore, unë gjithmonë them që ata me pak shpenzime të kësaj lloji arritën lartësira që pastaj qelluan me top, që pastaj na edukuan me artin e madh të letërsisë. Ata janë edukatorët më dhej për kësaj. Gjo, le të ndalojmë pak te ju. Unë dua ditë çfarë mendon Pllumkulla për veten e vet. Çfarë vendi zë Pllumkulla në atë që është bërë në fushën e letërsisë? Mos më lërë të zë ndonjë nga vendet e para, po Pllumkulla është marrë me një art shumë popullor, siç është arti i qeshurës. Edhe kam kënaqësi që aty kam dhënë kontributin, por nën gjurmët e ca humoristëve të mëdhej si Qamil Buxheli, Miço Kallamata, edhe plot të tjerë që ishin vërtet njerëz që janë për të studiuar dhe nuk po i studion njeri, aq sa duhet. Unë vetë mendoj që e kam kryer mirë këtë punë, edhe
I kam votuar të gjitha, domethënë unë kam rreth 25 tituj tani, tituj librash, edhe në këta kam përmbledhur tërë krijimtarinë time, kam bërë ndoshta më mirë se kushdo tjetër nga kolegët e mi, sepse i kam futur në vëllime të veçanta ku kam edhe intervistat me ty, edhe bisedat me Petritin, edhe kritikën, edhe letrat, edhe gjithë shka që mbret me teatrin dhe me skenën dhe me publikun. Kështu që nga kjo anë kam patur fat tjetër që kam pasur shumë fate në jetë, po një fat tjetër ka qenë që kam qenë një qytet, jo vetëm ardashës, po kam qenë një qytet që ka pasur një si thua, një klas, një shtres intelektualësh të rritur në përshkollat e perëndimit dhe të lindjes, edhe që ishin si thua edhe para cilëve duhet të rinje gatitur në kuptimin e shijes edhe të prodhimeve artistike që duhet të bënin për sytë dhe për veshët e tyre. Po pse Fieri ishte një femër e tillë, nuk ishte Flavian Lushnja apo Berate? Po unë mendoj se një klasë intelektuale ka që madhe si në Fier nuk ndodheshe në këto vende. Ne për shumë kishim tërë inteligjencën e naftës. Nafta ishte ekonomia më e rëndësishme atyre viteve. Nafta ka qenë, s'ka qenë bujqësia, nafta ka qenë gjithë shka. Po kjo ka të bëjë me rolin e vetë Pllumit, se vajtja e Pllumit në Fier, me të drejtë, se kjo e ka dështirë flasë për vetën. Po fakti që Fieri u bë Akademia e Artit Shqiptar, u spostua qendra, normalisht duhet ishte në kryeqytet. Për 20 vjet të rresht, Estrada e Fierit mbulonte 80% të programit të vitit të ri. Dhe kjo nuk bëj fal dëshirës së këtij, po fal kërkesave që vinin nga publiku, nga presioni nga poshtë, nga televizioni shqiptar. Kështu që është merita edhe vetë Pllumit, po dhe aktorët të tjerë që dititi. Shiko, unë kam thënë një shkrim për Pullumin, çdo të ishte ajo vap socialiste, aqe të mërshme, çdo të ishte nëse nuk do ishte zbutur dot nga qeshura. Janë qindra skeçe, madje ndonjëherë habitesh me guximin me cilin këta kanë luajtur, duke kritikuar. Atë kujtohet një skeç që pin kafe me garuzhe dhe në fund kujtohen për filxhanin. Ajo është bërtice, është therse, do në Shqipëri mungohen dhe filxhanët. Ata veti kalonin këto gjëra ndonjëherë, mbas edhe ata kishin nevojë. Them, kjo lloj guximi, ose në fundin e humori ynë vazhdon këto lloj skeçës. Ai ishte një skeç i bukur i Koçut Devoles, të cilin tërë më atribuojnë mua, unë vërtet e punova mirë, se pa të vënë Stradën e Tiranës nuk i pati efekt. Po ajo kishte pati jehon edhe akoma kujtohet. Po ne u trimëruam dal nga dal, u trimëruam duke ju afruar viteve 90, u trimëruar, dhe nga njerëzit nuk ta besojnë që ti mund të kesh shkruar ca gjëra që ç'të them unë, për shembull, ishte një komedi një aktshme me farat e Shalqinit, e cila pastaj trajtonte luftën e klasave, gjë që unë isha i fundit që duhet ta trajtoja. Po e trajtova atë dhe në New York, kur isha, disa gazetarë shqiptarë që merresh në një alt club që quheshe, thoshe nuk kam mundësi ta kesh shkruar atëherë. Jo vetëm e kam shkruar, po e kam vënë në skenë, edhe salla mbushesh e plot, edhe aktorët nuk mund të gënjejnë, sepse aktorët të gjithë tani po na dëgjojnë, që i kanë këto tekste shkruar që në 87-ën. Po 87-a ishte nga fillimet e viteve të trimërimit. Ishte gjestë trimërore, apo ishte nuhati për të kuptuar që kjo gjë pranohet? Nuk e di, derisa ishte komike në një farmase, ajo pranoheshe si komike, po mund të them që një 2-3 vjet më përpara nuk e kisha shkruar dot. Qiko, kur një letërsi e mirë, për shembull, ne themi të rosh atë mos rosh, një shprehje e Shakespeare-it, por ne kemi dhe letërsi shqipe, doni me Vrobeluni. Kur një letërsi e mirë shkon, si thosh, pasuron gjuhën shqipe, qoftë me një frazë të vetme, do thotë që është një letërsi shumë e mirë, përderisa ngjitë mira dhe mira njerëz. Ne kemi sot në gjuhën shqipe shumë shprehje të marra nga humori i Fierit, apo nga letërsia, apo nga Ismaili. Kjo do thotë që një letërsi funksionon, përderisa arrin që e shton gjuhën shqipe. Një frazë vetme, bëhet pjesë, si thua, nuk bëhet pjesë e kosciencës, po bëhet dhe pjesë e komunikimit njerëzor. Do shtohet gjuha. Po poezi ka pas gjeste të tilla, le të quajmë trimërore. Ka pas disa poetë që jam përndjekur si poet, sot mendohet që po rivlerësohen, po i quajnë të rëndësishëm, por unë kam frikë se ndonjëherë ngatrohet viktima me heroin edhe abdon edhe. Jo, ka patur. Sigurisht që poetët e mirë
ndonjëherë nuk e bëjmë për trimëri, ju rrëshqet fal talentit, ju rrëshqet trimëria. Si thosh, ndonjëherë duhet kuptuar që disidenca në vetvete nuk ka kurfar kuptimi. Vetë talenti është disidencë. Këtu ngatërrohet sepse politizohen gjërat. Nuk them që ne nuk kemi patur shkrimtarë si thua që uleshin për të bërë disidentin, me një program të qartë politike të tjera. Por një shkrimtar i madh është disident pa dashur. Asaj vjet nuk është koshient për disidencën e vet. Kur Ismail Kadarea shkruati Kronikën e Gurë dhe 2 plaka thonë atje, thot, e di kush e bën luftën, thot. Kush më qyqe? Ai me Roxha, thot. Ai djali Hoxhate me syze atë, u qyqe apo çpati ai. Kjo duket edhe therse shumë, po ç'dreqin pati ai, ç'ne ai s'është fare për luftës, s'është i luftës, s'është e tjera. Talenti ndonjëherë ose drithëroi, ka shumë poezi të bukura, të cilat janë ndonjëherë kështu kur i lexon janë ulërisë se si kanë shpëtuar. Por mund të kenë qenë jashtë koshiencës së tij. O, moj vasha lule që mbledhni fasule, mbledhni po mos vjedhni. Ose mësueset e fshatit ka Kadareja, dhivjen e madhe që kanë ato 2 mësueset që presin anë xhades ashtu. Jemi vasha lule që mbledhim fasule. Mbledhim, qëllon dhe që nuk vjedhim. Është e botuar në gazetë. Shpëtonin, është e pamundur që talenti të mos... Po dele, është një fenomen, do ta thuash atë se s'bën në këtë rast. Kështu që ky nihilizmi ndonjëherë është i tepërt, është madje ky ndonjëherë bën efektin e kundërt, se kur kalimi të drejtës thotë skili, kur një gjë shahet më shumë nga meriton, njerëzit fillojnë të japin asaj të drejta. Ti di përshtypje që ke shumë respekt dhe çmon shumë lazgush për adesën? Shumë. Është një poet shumë i madh për mua në pjesën e tij më të mirë, por unë kam një dashuri tjetër, kam një dhimbje këtu e 30 vjet, kam dhe një përpjekje për bërë një dokumentar për Ali Aslanin. Mua më duket një padrejësi shumë e madhe që një poet i rangut të Lazgushit, madje ka dhe nga ta që mendojnë se është më i mirë, edhe pse është një poet i mallkuar dhe kam një dhimbje të madhe që ky njeri nuk njihet në Shqipëri. Është një minerari. Nuk e di. Arsyet mund të janë nga më të çuditshmet, por mund të jenë dhe arsye pa arsye. Ndonjëherë poetët e mëdhenj janë dhe pa fat, nuk punon fati për të. Ka dhe historia e njerëzimit të tillë rasa që një njeri rri me gjithë përpjekjet që mund të bëjnë kolegët, shokët, mitë, rri në errësirë atje. I taposur aty është një gjë që nuk shpjegohet dot me arsye. Me gjithë përpjekjet që janë bërë këto 30 vjet, Ali Aslani vazhdon të jetë një poet që e njohim, vetëm pjesa më elitare, ata që shkruajnë poezi ose le të themi pakisë intelektualësh. Ndërkohë që është një poet i jashtëzakonshëm në gjuhën shqipe, është një miniere e madhe florire e cila duhet shpërndarë. Kjo pasuri duhet shpërndarë. Është e fshehur në një bank dhe ne duhet i marrim ato çelësa ta shpërndajmë sepse është vërtet një dhimbje shumë e madhe. Edhe e them sinqerisht këtë gjë. Na takon ne ta bëjmë këtë gjë. Mirë, por nuk do t'ja dinë, organizma shtetërore nuk do t'ja dinë për të parë. Plum, ti dojë që të vini të dy, përveç rrezikut që mund mbetesh në hije, gjë që nuk ndodhi, sepse nuk ka si ndodhi. Se unë ka vrikë se mbeta. Ti mos më ke hedhur akiklu se fole shumë për vetër. Këtu rreziku tjetër është që kur janë dy veta të ftuar, koha shumë e shkurtër edhe krijohet ideja që po s'patëm shumë kohë të flisnim. Unë mendoj se ajo koha e kaluar me të cilën u morëm ishte aq e mallkuar sa na hoqi edhe të drejtën të flisnim edhe për sebepin me të cilin jemi mbledhur dhe fillohet i me poezi. Ne duhet të flisnim çik më shumë për Petritin, sepse praktikisht unë duke qëndruar besnik atyre që kam thënë dhe i kam thënë me sinqeritet, është një poet që ka dimensione të veçanta. Dhe bile unë urimin po t'ju kujtohet ju e kisha jo fjalë, po klithën që ky njeri duhet futet në antologjitë e shkollës, ky njeri duhet t'i japi mësim dhe e përfundoja me fjalët Petrit, ti e farë, ti duhesh mbjell. Edhe kjo ishte shumë e sinqertë edhe nuk ishte ndonjë kompliment. Kjo është mënyra më e mirë për ta mbyllur bisedën. Me se ka tullimin për thëmë diçka. Jo, unë si që ishte, ndoshta e të proj, e kam thënë dhe herë tjetër që institucionin e mirënjohjes ne nuk e kemi ngritur. Ne kemi gjitha institucionet nga një çik, me dyrë, pa dyrë, me dritare, pa dritare. Të vetëm gjë që s'kemi ngritur në Shqipëri, kemi 100 vjet si shtet, është institucioni i mirënjohjes. Nuk bëjmë për njerëzit e kulturës të artit, sa duhet. Prandaj unë të falenderoj që jemi katalisur në këtë derezhe sa duhet të falenderojmë pa pushim çdo gazetar, çdo emision që
krijon qofte një hapësirë të vogël në këtë situatë kaq dramatike për artin. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu dhe jam vërtet i nderuar që ishit që të dy. Edhe do dohet që kjo bisedë të zgjaset sa më shumë. Bilene mund ta zgjaset, nëse do bini dakord ju, ta përsërisim edhe herën tjetër, të vini të dy siç jeni, për ta vijuar si bisedë. Faleminderit. Ë? Me sa ndryshime të vogla, të ndrojmë kariket sepse Okej. duhet të ketë ndryshim një dhe ju gjithmonë ndryshoj kur flasim mirë për njëri tjetrin. Më kujtohet një shprehje amerikane që thotë they are killing each other with a lot of kindness. Tani, ata po e vrasin njëri tjetrin duke e goditur me mirësjellje, kështu që mundet ta bëjmë, jam dakord plotësisht. Okej, po jam i sigurt që biseda tjetër do jetë shumë e ndryshme, sepse Me shumë më mirë. më mirë nuk e di, por do jetë e ndryshme. Faleminderit. Ne ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit. Kjo ishte biseda që bëm sot me Plum Kullën dhe Petrit Rukun, që do ta përsërisim herën tjetër me të dy, vetëm se do ulen në vende ndryshme, Plumi do jetë këtu dhe Petriti në vendin e Plumit, apo jo? Ngjarje e madhe që do thresim shumë spektator. Biseda tjetër do të jetë me Gerti Shellën, ai është në krye të një instituti që analizon veprimtarinë dhe punën e bashkive dhe sistemit gjyqësor, sistemit juridik shqiptar, edhe do flasim lidhur me gjykata shqiptare.